Ja trajtimi më efikas për varicet me hudher, limon dhe vaj ulliri. Venat varikoze ose si që njohim ndryshe varicet janë një problem shëndetësor i përhapur gjërësisht në botë. Bëhet fjalë për një zjeri mas pak normal të damarve të cilët dalohen lehtazi në lëkurë. Varicet shfaqen kryesisht në zonën e pulpës së këmbës dhe të kofshës. Venat e enjtura mund të shkaktojnë një sër simptomash të pakëndshme, si që janë dhimbjet, ndjesia e djegjes, rëndesës, pickimit dhe ngrirjes së këmbëve. Kura në fjalë përbën dy përbërës kryesor të rëndësishëm, si që janë hudra dhe limoni. Hudra është shumë efikase kundër variceve, sidomos nëse konsumohet ose përdoret për lëkurjen e lëkurës. Limoni përmirëson çakullimin e gjakut sepse përmban sasi të larta të acidit citrik. Të dy këto përbërës kombinohen shumë mirë me vajin e ullirit, i cili fari ndyrave mono të pangopura ushqen lëkurën dhe e bën atë më elastike. Kura me hudhër dhe limon kundër variceve. Për përgatitjen e kësaj kure natyrale, ju nevojiten 10 erpinj hudhër, lëngu i një limoni, 200 ml vaj ulliri, gjysmë gotë ujë me xhel aloe vera dhe 20 pika vaj esencial rozmarine. Përgatitja. Për përgatitjen e kurës, ekspertët rekomandojnë pastrimin e therpinjve të hudhrës dhe shtrydhjen e limonit. Hudhra duhen ngrirë holl dhe më pas duhen hedhur në një kavanos qelçi bashkë me lëngun e limonit. Shtoni vajin e ullirit dhe përzini mirë me njëri tjetrin. Mbylleni kavanozin dhe lërini për 20 ditë në një vend të errët. Pas 3 javësh kullojeni lëngun dhe hidhini mbetjet e urinës. Shtoni xhelin e aloe verës dhe më pas vajin esencial të rozmarinës për aromë të mirë dhe kura është gati për përdorim. Kjo kur mund të aplikohet në lëkurë çdo natë përpara gjumit. Lyeni variqet dhe më pas mbështilleni me një nap. Kurën mund ta përsërisni edhe në mëngjes. Trajtimi është efikas nëse kura përdoret rregullisht. Kura parandalon formimin e variqeve të tjera dhe përngon përhapjen e atyre ekzistuese.